Fituesi i shtëpisë më të famshme në edicionin e katërt, Gjesti, nuk po humbet kohë për të qëndruar pranë publikut të tij. Ai do të jetë i ftuar special në episodin e ardhshëm të emisionit humoristik Portokalli. Shfaqja do të transmetohet të mërkurën, ora 19:00 në studiot e televizionit. Pas një rrugëtimi të suksesshëm në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, duket se Gjesti është gati për një kapitull të ri mes televizionit dhe muzikës. Normalisht që dalja e tij pas fitores pritet të jetë madhështore, ndaj nuk duhet vetëm të presim dhe ta shijojmë performancën e tij në spektaklin e humorit. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se Gjesti është prapë mjaft i afërt me Igli Takon, duke shijuar lidhjen e tyre në ambientet e klubeve të natës në Tiranë. Se çfarë do të ndodhë mes tyre, na mbetet vetëm të presim në ditët në vazhdim. Ju lutem, klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.